ditë në kur të kam për ciel Shpirtin ti me ty e lash E mu shuan hën e djel Në këtë jetë zot rrimë më bashk Me s'lulleve ti presh Nuk do të kthesh Do t'jetoj me mall Deri sot jem gjall Kur për mua t'jesh mërzit Ti në ndër më trokit E më puth më shuj këtë mall E më fshilo ti në val Me s'lulleve ti presh Nuk do të kthesh Shakini me hien atë vësra, shakini erdakimi, au gëzut, herë kur boni me qinuk në isen, au gëzut Nën se me të kohë që i ka dikë për vëvgjyshi bre, bre, dhe të pësus Në nësi bre, prej bëshiki bre, dhe në tabu të kritë lë po Dhe të më mërzit me kohë për vëvgjyshi, jë më të ti E të kohë në thirë atje, e të E të pësus hien a lë po va Ata kem... Ti të nëmi në rusni. Tukë... Baj mbrute! A ti nështë të kam rusu, a ti mërë e vlosë në popa në ka tek mërë a kem. Niko! A ti të o kësha ljush kësë shaj që ta kam arru këtë rëpë tek, a kem. O, baj mbrute! Më su përshësit, mërë e vlosë, më su përshësit. U më së përsi se i ke dole, o kështë e ke këqyrë Zuj E da keni mundë të nëve, ati, zuj, ati shënetin e navati në tukë O, maj, bruda, fatam të shajtë Ajde, da, ljuqë, veç, ti më së përsi, ti më së përsi Së mërzi të akim, shënja shirë, shë Allah, ka mu halal Meri, jam i shantë ko merë, ati Ajde, akim Më kallë shpirti Më su mërzit Më su mërzit Më su mërzit Që më me loqë Që me loqë Më su mërzit pojemi Gute morgër më në fata O zëtë Te ta më falni por zëtën Te lo mu që molë zëtë Këtë po përishë Falin në rësë qëkatë Falin në rësë qëkatë Më në nërë si këtë mështi, më shposhe, më në lajabdë në të më Darë në shumë një të O, fata, nore A kje Më së përzit Më së përzit, shuj, shuj Më në fort A e ki gjonin të Më në fort, vlo Niko Më në fort, më shkom, Niko, më shkom O, më në fata Niko, Niko, u je vetër? Rruje veta se që kuj kuj blonë të rakimi së lërë hek Padam të shajzë e maj fata shulli gunë cenë jarë mbite o a në katastrofë Ani shulli gunë i ka dollo o kështë Kuro dik? Djev dik Edhe kuro dik ka thonë aki Najt Edhe ka mjetë si cilë qështë O bite Më së mërzit se te ke mojt bobën tënë Familjen tone, vlonën tënë, nonën tone, më s'dvjen kesh as pak. Ja, ma... Ma vloja, ma t'lutna, a kem? Se në ku i ki vlonën tënë? A kem, më su mërzit, ti më su mërzit. Ish mund katastrofën. Oh my god. A kem, boba jetë kur dheqë ta lani letën. Kur ka thonë a kem, ka thonë që letër ja lani agimit. Amanet, amanet, trija, amanet. Tha djoli ta matë mire. Qa të e ko letërën? Gjishta, gjishta e ko ka thonë amanet për agimit. E ka shku letërën? Me në tja ku mi e klopësi një shkoqit që ashtë. Oja, ma së zrame, kjo që të më ka doshtë. Pa që është ka doshtë, ake? Që që kam bo durë të borë, da. Pa gjakë. A ka shkruhet? Vete ka shkruhet, na nuk e kena lecunë. Zdi, skor, ja, amanetin nuk lecunë, ake?
Në zaman e të duhet më kërjo në kemë. Oh my god, shqitore i kam bërsh 5.000 euro. Qysh mërë shqitore bërsh 5.000 euro? A jam mja pune, jam këmë që 5.000? Na, pa të dhonë përët, po, a kemë shkumë deti. Na, të kemi thirë në telefon, po lajmu e sekretaresha, tha gjermanisht, ja, ja, ja. Na, thamë shkumë, po, se dhe shkumë. Plasin për vlohën tënë 30.000 euro. Cilin plasë mërë? Pa... E ka ble, boba jëtë, tha të ble, për këta se këta e ka mi policia da jërë. Edhe të mja e pare. Shma, i qova unë 30.000 euro, ma kry mua certifikatin e martesës? A, jo, baloj, atë e ka ble kërke, mërcetesin e ka ble, që? Ej, nine, bitë, ej, pena, ta qova unë ty, ata qova Audin? Ma vloj, ma pena, ma vloj, jam, po Audin, ku Audin? Këtë ku ishtë i atë ishtë në vlohë në Gjermani, këmë Audi. Edhe vilë ke popa në Audi. Pa, dhe popa e... E më rejke, e më rejke Audi, a gjipi vlohës ishtë të mirë, ke popë, bre, popë. Qishë më kështë e... Se dhe, që ka i që me popa? Kësë ka posë që e pëse sërë. Qishë me e vrumë, bre, popa. Zhujë, zhujë. Qishë në më të ishtë popa për porë? Se ka vlohë në qome, në një BMW ka me të Ishtë ku me ta pli, ku ta pli. Pa, zotin, unë e mushknit e mija i shasë. Pa, ta më të shajtë, ishtë mi najnë e ishtë të tjive ajtës. Po, kam. Ski nevoj se ki vlonë të na gjem. Pa, bro. E, me njerë kjoj me mund, me mi vetën. Se, ka të policia. Se. Po, zmarë për shëzë, pa më dhe. Tatimin e shpijës 7.000 euro, që është tatimin e shpijës 7.000 euro? Tatimin se kemi pagu, me t'kallëzu drejt a kem, se kemi pagu, se zdej shumë e pagu, pse me jep unë mikot 7.000 euro? Se o konë shtet i unë mikot. Ta shumë po shtet i pavorën, po ka thonë, ka me jam fol krejtve. Po, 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 shtet i unë, pse më të rajtë? Po, shtet i unë, pse? Qishë me kështu? Kështu? Kej, kësu? Dhe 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 shumë e truj ty. Tokën e ka ble Qysh më 150.000 euro? A, di qëfar të u ka, kemë... Këtë mbjohen me në pare me mirujt? Vesh, aja 500.000, a kemë ka mirujt? Qëtë ashtë i pëm 500.000? Edhe një vjetë 1 miliard i bënë, vetër në ka. Po, edhe ta një vjetë edhe ti. Amanet, mos e le me hek shpin edhe vlaun tonë se ti e din që kjo prish demonstrata kejt trupin lëm vesh për Kosovë e për një dit më të mirë shajza, ej. Amanet, ka thonë të njetë në vlaun tonë me këshyrë. Nësë mërzër. Ej, shujsh pak se shaci. Alo, shaci. Vi gjetë gutë? Ja, danë këtë dyrë. Ales këja. Ma i pata të njërën, ava të të mëlej. Ej, shajtë të kajtë. Më shkoj, anës më shkoj. Shaci, ja. Ja, ava të të mëlej, të shko më më të bish. Ja. Nein! Was? Was ist es passiert? Oh mein Gott! Ja, ja. Okay. Ja. Herzliche Klinik. Ja. Okay. Nein! Okay. Okay, danke schön, Schatzi. Ay, tschüss. Tschüss, ich liebe dich. Ciao, kiss. Ay, was mich am hier again? Hey. Ach, ich habe Jo, was hat Qyre, sa jepëm nga 230.000 euro, po të është një klinik në Zvicër është shumë e avancume, me marë babën, me qunë Zvicër dhe me andru zemrën edhe me tentu me nxallë. Që ka vre me marë babën me qunë, me qunë babën e dekne për Zvicër në Brzaj, e kore babëna? E pi pare që është ka thunë baba dhe etë? Në, në më batëra nua? Maj bruto! A kem? Ka, ej! A kem? Në! Që ka thunë gjon Qysh po përdojnë me mërë me qërë, adi që ti ani me ja... Dy një me të kash përlotin, dhja s'mëra po edhe trunin të pas kash përlotin, adi që hara? Hara? Nein, maj bruto, 70.000 euro po kushtet ka komplet operacioni, mi a këthy zemrën edhe me këthy njetë njerën. Mërë edhe 7 euro me kushtu nuk bëna, jo nuk eja pas neja s'kur që, po këto edhe me qukë kështë që atë të mkeni që, a buhet, që i ka gëru, që ashtë i dekni në gjollet, më zhaj gore. A kem qysh bobën tërë 70 vjetë me mërë me në gjollë, ashtë me bobën, e po eksperimente mjekësëvre, bobën tërë. Naj! Bakuja bobës tërë amanetën, se na duja s'ki ku shka. Poret, bo, poret, qysh ka në boba amanetën, edhe më se zgatë më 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 që bobën e dekë me më shëritme, më më të rahane. Qaj, bita!
230 mjerë, ma mirë me 100 mjerë me provu babë. Po ti mjerë 300 me thonë baba duesh me jebre, s'pë t'i vole për pis. A po më du mja shturë zemë, baba. Nuk të një me shturë babës, të një shturë zemë, t'i e pare. I pe pare. Pare! Pare! Nain, pite! Ata për shajten, si jepi pare ti, qëta është përshkejnë Zvistër, ole nuk jepi 230 mjerë, me baha i gari jo me muhe. Kus a i gari me ty? Kus si jep? Si jepi pare t'kur? O, djoni jem, a me mune 10 mjera e ta msheli kitë punë se u bom hërë. Qau qove, o që e një plak? A i kini 10 mjela, të klinja ka i punë që u bënë më hëllë. Mëne pisë. Pse u qove që ke njëri të i dhohë parët kërë? Kërë, kërë, kërë. Mërë që u mërë dhina. 230 mjera për 20 mjera. E që që e rëmë?